Aktualisht, si pare qitet situata në kufirin me Serbinë? Është një kufir relativisht i gjatë, rreth 400 kilometra. Ju natyrisht dy palët në bazë të një marrëveshje tashmë të nënshkruar dhe keni të drejtë të afrohet deri në 1 kilometër kufirit toksor që u ndan mes dy vendeve. Si pare qitet situata në këtë kufi tani që flasim sot, ministër? Tanë që flasim, kemi normalisht ato 28 bazat prezente, por dhe kemi një numër të shtuar të forcave ushtarake sërbe, cilat janë duke realizuar një ndër ushtrimet më të mëdha që ushtria Sërbisë ka realizuar në historinë e saj, dhe që quhet vihër 2024. Ky ushtrim, si pas tyre, ka qëllim që të testoj kapacitetet reaguese dhe luftarake të kombinuara të Republikës së Sërbisë, pra të ushtrisë së Republikës së Sërbisë, duke përfshirë edhe kapacitetet ajrore dhe dronët kamikaz. Ne kemi një përvojë të keqe me ushtrimet e ushtrisë sërbe për rreth territorit të vendit tonë. Këto ushtrime janë realizuar zakonisht kur në Kosovë ka pas tensione, zakonisht realizohen në jug të territorit të Sërbisë dhe ne me të drejtë dyshojmë që këto ushtrime mund të kenë edhe qëllim kamuflimin e lëvizjes së grupeve të ndryshme jo formale, të uniformuar dhe të armatosura, si që ishte ai grupi i 24 shtatorit, me qëllim për të realizuar ndonjë sulm të mundshëm kundër territorit të vendit. Pra ju po më thoni që në kuadër të një stërvitje që ushtria serbe po zhvillon në jug të Serbisë, pra do të thotë në kufirin tuaj, janë përqendruar armatime, forca ushtarake dhe ndoshta edhe dron, pra gjithë le të themi logjistika e rëndësishme ushtrisë serbe është përqendruar në kufirin jo larg kufirit me territorin e Kosovës. Pra është një zbarkim me qëllim për të zhvilluar një ushtrim që ata quajnë Vihër 2024. E thash më herët, nuk do të ishte shqetësuese sikur të ishte çështje e një ushtrimi, mirë po gjithmonë kur kemi pasur ngritje të gjendjes së gatishmërisë së ushtrisë serbe dhe kur kemi pasur ushtrime të tyre të këtij lloji në jug të territorit të Republikës së Serbisë, ose i kanë paraprirë ose kanë qenë pas ndonjë incidenti apo tensioni në Republikën. Kuptoj. Ju këtë e thoni nga një analizë deri tanishme, por a keni ndonjë të dhënë që mund të ketë një tentativë përsëri për tensionim apo thjesht nisur nga e kaluara, nxirrni këtë mësim që sa herë që ata përqendrohen në kufi, qoftë edhe për stërvitje të kësaj natyre mund të ketë incidente. A keni ndonjë të dhënë? Patjetër që kjo nuk është vetëm analogji. Po? Kjo vjen edhe për shkak që ne e kemi parashitur edhe para disa jave informacionin që ka dalë kryesisht nga policia e Kosovës për përgatitje të vazhdueshme të grupeve që kanë realizuar sulmin terrorist në 24 shtator në Republikën e Serbisë. Është për të theksuar që këto grupe asnjëherë nuk janë dënuar apo ndjekur. Këto grupe vazhdojnë të qarkullojnë dhe të përgatiten brenda territorit të Serbisë dhe bazuar në ato informacione, ne vlerësojmë që përderisa këto grupe janë funksionale, kanë dhe vazhdojnë të kenë organizim, kanë hierarki të tyre dhe ndërlidhen me strukturat e sigurisë në Serbi, paraqesin kërcënim të vazhdueshëm dhe këto lloj ushtrimesh mund të shfrytëzohen për ndonjë qëllim tjetër.